Trend i globali telekomunikacionit në këto 2-3 vitet e fundit e ka një rënje sa i përket të hyrave të gjithë mbashme për të gjithë operatorët e telefonisë mobile kudo në botë që janë. Këto informata vërtetohen shumë lehtë edhe nga raportet e ndryshme që vijnë, o qofshin nga regulatorët e vendeve të ndryshme në kuadër të Unionit Evropian, apo edhe prej trupave apo agjencive të vetë Unionit Evropian që konfirmojnë që ky trend është aktual. Duhet kemi parasysh kur trendi është i tillë në botë. Pa dyshim që edhe nesit për të kënë nuk kemi mund të jemi imun dhe i këtune zhvillimeve globale dhe si rezultati kësajna, normalisht në këto 2-3 vitet e fundit për të këja si për të kë ka pas një ranje të hyrave të gjithë mbashme krasuar me vitet e kaluara. Që me fjallë tjera, në këto 2-3 vitet e fundit është një ranje e të hyrave të për të kës, e cila për mendimin tim përveç trendit global të telekomunikacionit që është negativ, gjithu e dini besoj që PTK-ja ka kalu në dy procese jashtëzakonisht të vështira në këto vitet e fundit. Cilat janë ato procese? Janë dy procese të dështuara të privatizimit. Do të dim, ku një ndërmarje e tillë, si PTK-ja, në një fuqi aq të madhe financiare të kaluarën, por edhe tani, edhe në ngritje e sipër. Kur fillon në këto procese të ristrukturimeve strukturale apo rënjësore, normalisht që edhe vetë niveli punës edhe vetë motivimi i stafit nuk është në nivelin e duan apo në nivelin e preqen qëfar do duje dhe tishte. Kur e ashtojmë këtyne dy proceseve të dështuara të privatizimit që kanë efekte drejt për drejt në vetë operimit të gjithëmbashme të kompanis edhe vendimet e mahershme në ndalimin e investimeve të përgjithshme që është dashë të bëhen me kohë, vendimi cili ka ardhur nga aksionari në atë kohë me të drejtë për shkak të proceseve të privatizimit, duke mos periodiku dështimin në proceset të privatizimit, atëherë arsye se pse mund po të këja të jetë në këtë gjendje në të cilin është sot, janë mase evidente edhe janë mase të kapshme apo mase të arsyeshme.